Një kamion ka përplasur një motociklet në subërstatin Lezhmilot, pranurës së Matit, si pasoj përplasjes kam betri plagosur dhe dërguar për në spital, drejtuesi motocikletës, dërsa është ndaluar deri në sajimin e rrethant aksidentit, drejtuesi kamionit, mësoj se motori po dilte nga rruga dytësore fratit Fushmilot për në subërstratin në krahun e tij të rrugës, kur është goditur nga pas nga kamioni që nuk ka parë lëvizjen e motorit. Si pasoj aksidentit, është bllokuar dhe Supersat drejt Milotit.